Teatri i Operës dhe Baletit do t'i nënshtrohet rekonstruksionit. Zyrtarisht janë çelur dhe konkurset për firmën e cila do të marrë përsi përpunimet. Aktualisht artistët do të vazhdojnë të qëndrojnë në këtë godinë deri në një vendim përfundimtar për zhvendosjen e tyre. Ka qenë Ministria e Kulturës e cila në faqen e saj zyrtare ka hapur zyrtarisht konkursin, duke publikuar dhe formularin e aplikimit për të gjitha firmat, të cilat janë të interesuara të marrin përsipër rekonstruksionin e kësaj godine. Për herë të fundit në këtë godinë, të ndërtuar në vitin 1959, në të cilën përveç Teatrit të Operës dhe Baletit, ndodhen dhe institucionet të tjera si që është Biblioteka Kombëtare. Për herë të fundit është ndërhyrë 25 vite më parë, dhe shqetësimi për gjendjen e saj është ngritur disa herë për gjatë qeverisjeve të ndryshme, të majta apo të djathta. Rekonstruksioni i top do të kërkojë përveç një shumë të madhe parash edhe një afat kohor të pacaktuar, për shkak se punimet do të nisin që nga skena, e cila mbetet zona më problematike, për të vijuar më pas me dhomat e artistëve, por dhe zyrat e administratës, të cilat vazhdojnë të kenë të njëjtin dekorim. Me ato të shumë viteve më parë, Ora News kontaktoi me drejtorin e top Ilir Kerni për mundësinë e zhvendosjes së artistëve në një tjetër godinë, i cili deklaroi se po shqyrtojnë disa variante për dhënien e shfaqjeve në Tiranë apo edhe në skenat e teatrove në rrethe. Ndërkohë, një tjetër godinë që i po i nënshtrohet rekonstruksionit është edhe Teatri Kombëtar. Kjo është godina ku do të zhvendosen aktualisht artistët e këtij teatri, ndërkohë që siç e shohim edhe nga pamjet, ajo vazhdon të përdoret për parking privat të makinave. E kontaktuar disa muaj më pas nga Ore News, Ministria e Kulturës deklaroi se puna ka nisur në zhvillimin e tenderit, shërbim konsulencë e cila është hapur nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, dhe sipas saj, ka një fitues dhe tashmë është lidhur me kontrata dhe ka nisur puna për hartimin e projektit. Artistët e Teatrit Kombëtar vjojnë normalisht punën në godinën e vjetër, e cila ende nuk i është nënshtruar restaurimit.